Gjush 33 vjeçarja Dava ndoi nga fshati Marka Tomaj në Lezhë, e cila një ditë më parë u përfshi në një konflikt me familjarët e burrit, me të cilin është në proces divorci. Urdhri i mbrojtjes nuk e ka shpëtuar nënën e katër fëmijëve nga dhuna, e cila thotë se ka qenë e vazhdueshme që prej muajit janar të këtij viti. Ajo shpjegon ngjarjen e ndodhur një ditë më parë, ndërsa frakturat duken qartë. Motra ishte burri tim, sepse me burrin jam në proces gjyqësor unë. Edhe më ka godit, mama është vërsul, në prani edhe të fëmijëve. Ajo me dy fëmijët e vet, me vajzën e motrës edhe dy pleqt. Plaku, më shumë, me vajzën e vet. Jam edhe me urdhër mbrojtje, për nga shteti s'kam gjithë kur qëtësi, o për rahatin dhe i. Nuk kam zbatu ligje. Me lot në sy 33 vjeçarja thot se nuk e gjetur mbështetje nga institucionet shtetërore, të cilët i akuzon për mos zbatim të ligjet. Lufta vazhden sepse avokati është ndër i shtëpis, edhe kryi avokatit është konkretisht ajo që me ka godit me vajzën e saj dhe djalin e saj. Angela Gjaci, Hake edhe Redan Gjaci. Po këta kanë pashtetin gjithmonë me vete, avokati i dhëndri edhe djali i aqës burit tim që është oficer policie, se nuk e kanë gjithë në bështetin kur asë në policie. A jetonim një shpi ju? Jetonim në një shpi, sepse unë jam nanë e katër kalamajve. Po në vështë tira që unë e vuj nga djali i madhë që kam edhe në probleme shtetësore. A i ka nevoj edhe për ujë 24 ore dhe për drita, sepse është edhe me insulin. Insulinat e ti janë të gjitha të hedhme në kosh. Ndoj po merë mjekim në spitalin rajonal të Lezhës, ndërsa 4 fëmijët janë marrë në përkujdesje, ka një qendër bamirësie në Fushkruj. Lidhur me këtë ngjarje, policia bëri të ditur këtë të marrë se ka vënë pranga Age Gjacin, 45 vjeç, banuese në Kurbin, pasi ka ushtruar dhunë fizike, dhe e kunatës së saj Dava ndoi.